abbiamo il son son buco si da abbastanza per me fa bene il son di la famiglia quando il mezzo Sheshin Stine e pat një atmosferë shumë të veçantë, një njëri shumë të përfolën, që kove të fundit është tënë që e ka lënë muzikën. Është pra këj Meda Met, po flitet që e ke lënë muzikën për shkak të një këngë fetare të ta quaja. A është e vërtet? Unë e thënë drejtën, muzikën nuk e kam lënë. Ta e kam dëshmu që një go shumë nga dhe me thënë, edhe masa saj këngë. Ka qenë një këngë veçantë. Ato kanë qenë, dhe me thonë, ajo këngë është një loj ilahie që me të vërtet ja vlerë me dëgju, sepse jam fjallë turta, jam fjallë shumë të mira për mesazh për popullin. Promovove albumit në Sheshin Listeni. Më na tregon përgjithësi që shkalohet sonte në Sheshin Listeni. Po sonte ka qenë diçka më e veçantë se mramje të tjera, sepse një pjesë e madhe e publikut që është sonte këtu ka qenë ftuar, domethënë ka qenë me ftesë, që i kemi bën ne personalisht ekipa jonë, për arsye se kemi dashur që njerëzve që i kemi më të përafërt, ku janë në shumicën e rastet që vinë na përcjellën për mramje të ndryshme, pa marr parasysh se ku janë. I kemi ftu sonte për t'ju të regu që edhe për t'a prezentu një pjesë të albumit më të ri. Unë besoj se këtyni ju ka pëlqy, kështu që është dhe me thonë më e veçantë se mbramje tjera. Ka qenë një mbramje më familjare, një mbramje më e prafërt me ata njerës që e thash edhe njerës që na përcjellin shumicën e vendeve, jo vetëm në për Prishtinë, po në për gjitha viset e Kosovës. Debysim edhe benen, ben që shkallove sonde në Prishtinë, Sheshin Listeni, dhe pas parasysh që ju jeni nga Shqipëria. Në Sheshin Listeni kaluam shumë mirë, një atmosferë shkëlqyer, e veçantë ishte ato tre pikat shkurtra muzikore nga albumi i ri i Medës që shpresoj që do ketë një sukses të garantuar, ashtu si edhe albumet tjera. Si vjet kam përshtypjen që do jetë edhe diçka më ekstra, diçka më i dashur për publikun. Ne jemi në sezonën e verës, atëherë kur njerëzit shkojnë kryesisht për pushime, mirëpo ndoshta pjesë e pushimeve është edhe koha e natës ku shkojmë me dëgjum këngëtarë ndryshëm, cilët janë nga Kosova, qoftë dorë, qoftë në Ulqin. Atëherë në pika të shkurta ku kime qenë te që njerës më ardhe dhe fansat e të me dëgju? Në fillimin e sezonës e kam modë me thonë më shumë këtu në Burgosovë. Për arsye të ndryshme, sepse është dëshire jeme që t'jeme dhe ofër atyre që nështë ta nuk vinë, apo nuk shkojnë në përpushime këtë vitë. Për atë arsye të me thonë e kemi morë fillimin e sezonës të me thonë me bane për Kosovë, mrame në për Kosovë. Kështu që prej datës 4, dhe me thonë, të bujë tërë shumë, fillojmë në për bregdetit tona, dhe me thonë, në për Durrës, Ulqinë, e kështu me radhë. Kemi dhe dasma në për Kosovë, po një pjesë të madhe, dhe me thonë, të mrameve tërshme që të tjenë, janë Ulqinë dhe Durrës. 1, 2, 3, 4, Să
Just let it show me.